Kejvina këfjela u largua ditën e dishme nga Big Brother VIP Albania që banorja e parë në historinë e Big Brother që është skualifikuar dhe për më tepër, ajo çfar bën më së shumti çudi dhe habi për të gjithë fansat e saj dhe jo vetëm, edhe ndjekësit e emisionit të Big Brother VIP Albania është se Kejvina nuk u paraqit në studion e programit, gjë që nuk e dim se pse ndodhi kjo. Faktikisht gjithë banorët që largohen nga shtëpia e Big Brother VIP Albania paraqiten në studio për të marrë mendimet e opinionistëve për treguar si ka shkuar loja tyre ndër të tjera. Mirëpo Kejvina është e vetmja banore e cila nuk ka shkuar në studion e Arbana Osmanit për të biseduar rreth lojës së saj dhe çfarë penalizoi. Pse arriti gjendja që Kejvina të dilte nga vetja në atë lloj situate që agravoi primin e shkuar. Të shpresojmë që puntatën e ardhshme të kemi dhe një reagim nga Arbana Osmani ose një reagim nga Kejvina Kthjella, qoftë në rrjetet e saj sociale ose në Big Brother VIP Albania.